Në Shëba në 24 orë të fundit u regjistrua 1.754 vdekje për një total për e 85.884, kurse nëmre i përgjithshëm i të prekurve nga koronavirusi. Në Shëba është 1.410.000. Presidenti Amerikan, Donald Trump, ka deklaruar se po analizon disa mënyra për të goditur kinën, si shpagim për mënyrën si ajo ragoj dhe i pandemisë e koronavirusit. Ka plo gjërë që mund të bëjmë, tha presidenti Trump mund të presin plotësisht mardhënje dhe në këto mënyrë kursim 500 miljard dhe dolar. Por pas specifikuar dhe garin e bërë, administrata Trump po analizon disa mënyra për të ndëshkuar Pekinin, për ato që ka cilësuar si fshejë informacioni, lidhër me virusin në fund të vitit të kaluar dhe fedim të vitit 2020, kur po përhape epidemia në Wuhan, më pas në Kina dhe pas taj në të gjithë globin. Shtetet e bashkuara mund t'ju japin kompanive bizneseve dhe qytetarve të drejten të hedhin Kina në gjyqë, për dëmsh probleme lidur me pasuajt e Covid-19, në ekonomi dhe në jetë njerëzish. Shëba mund të vëndosë gjithashtu sankcione, apo ndalim më është në kina, dërko që dhua ku fizohë më dhësim amerikane, të japin kredi kompanive kineze. Gjithashtu shtetet e bashkuara mund të detyrojnë kompanit kineze të ndjekin standartet amerikane, të kontabilitetit para se të leo e shqitja aksioneve të tyre në bursën amerikane. Aktualisht, këtyre kompanive nuk e kërkohet të përmbushën standartet të tida. Presidenti pohoj se nëse Shëbaja vëndosë kërkesat të tida dhe i kompanive kineze, shumë për tyre mund të zgjenit të trektojnë aksionin në bursën e Hong Kongut apo Londrës. Që nga fëdhimi viti 2019, 156 kompani kineze me një vlerë totale për 1.2 trilionë dolarësh trektojnë në bursën Amerikane. Në fëdhim të kësa jave, Presidenti Trump dha urdër që në fond pensionesh përpunoj si qëvëritar të tërhishit 4 miljardë dolar të investuar në kompani kineze, më argumentin se Kina, para që të rëzik për investime dhe për sigurinë e kompetare.